Në lojtarët e tjerë vetëm mes fushorit e Lushi ka gjetur rrugën e rjedhës me 5 gola. I krosimi Asanit brenda zonës, goditë me kokë, shkon sërish në rjedhë. Rubin Hebaj. 2 gol qiti, 3-1 Partizani. Vjen nga Stoni për të siguruar 3 pikat e të kuqve, Rubin Hebaj. 3-1 tani. Shkon në kuotën e 4 golave. 2-2 golqa për Sulmuesin Shkodran. Pas kosimit nga krau i djathtë është koordinuar mjaft mirë me kokë për të poshtur Koliçin. Edhe ndaj Tiranës erdhi nga Stoli për të shtuar 2 gola edhe sot. Po nga Stoli për një tjetër 2 gola është i kënaqur dhe presidenti Demi. Shkojnë ndaj dhe festën me njeriu që i dha krosimin, ndërkohë që në krau tjetër i dëshpëruar presidenti flamurtarë Sinani Drizi. Ky është momenti, shkoni këtu, Jasir Hasani tregon që jo vetëm e majtë në shkëmba tje preferuar, por shkon çfarë krosimi jep me këmbën e djathtë për Hebajn. Dy asiste sot për Jasir Hasanin. Në momentin e golit të partë Bardhi dhe tani gjen mjaft mirë.